Ndoshta pak më shumë se pyetje ka lidhur zbatimin më të madh të rekomandimeve, tash raporti këtë rast Ministrisë së Integrimit Evropian me niveli lokal, sepse deri më tash First of all, we've been very happy to contribute to this very, very important exercise implemented by a consortium of GLPS, PIPS and GAP Institute and funded from our embassy modest funds called MATRA. The report, many thanks to the consortium. It has been said already there are positive results, definitely. But implementation is lagging behind. Thanks a lot to the minister and to the EUSR for continuing this focus on getting it more realistic and more doable and hands-on, so that we stop losing time. Because I think we have been losing time a bit, and this is not in the advantage of Kosovo as a state, and it's not in the advantage of the citizens. The initial expectations for the implementation of ERA was from 12 to 18 months. Because of some events which happened, and they are more on the political nature, as the minister mentioned, the implementation of ERA 1 actually was delayed. And we are reaching now more than 2 years where we already have to see what are the lessons learned and what are the important messages which we have to bear in mind when we are speaking and when we are preparing ERA 2. ERA actually is a tool to help a country like Kosovo to implement in the right and in a more concentrated way the stabilization and association agreement. Not only that, of course, we have many other programs in which we are working with Kosovo. This is the European Reform Program. Niveli zbatimit të ERA-s gjithmonë ka qenë i varur nga dinamikat nëpër të cilat kemi kaluar. Por gjithsesi që procesi, pra jemi munduar, që procesi, pavarësisht ritmit, të hecë përpara. Jo gjithmonë ka pasur ritmin e duhur, patkeqësisht, dhe përkundër faktit që ministria që unë drejtoj, pra Ministria e Integrimit Evropian, vazhdimisht është kujdesur që procesi të ecë përpara, duke u munduar të evitoj çdo ngjecje eventuale. Gjithashtu, duhet të theksojmë se ndërmarrja e reformave, sikur në çdo vend të botës, kërkon mund, resurse dhe angazhim e përkushtim proaktiv institucional. Këtu barën e bartim të gjitha institucionet, pra dokumenti ERA apo prioritetet e ERA-s nuk janë vetëm një dokument i Ministrisë së Integrimit Evropian apo një ministrie në veçanti. Nevojitet angazhimi dhe një qasje proaktive nga të gjithë. Dhe për të mbajtur gjallë këtë tempo, unë dua të falenderoj Bashkimin Evropian dhe shtetet antare të saj. Përkundër ndryshimit, pra tani mos të kthehemi të diskutojmë gjërat apo arsyet ose ndoshta edhe të mos kërkojmë arsytime se pse jemi vonuar, e dim gjithë fare mirë se kemi pasur zgjedhje, formimi i qeverisë dhe gjitha këto. Po pa marrë parasysh, jemi munduar që ta shpejtojmë tempon dhe ta marrim hapin e duhur që të përfundojmë spaku deri në fund të vitit të kaluar të gjitha prioritetet. Po sigurisht që edhe kja nuk ndodhe, do me thonë, nga 22 prioritetet që ne i kemi vënd synim vetës që ti përfundonim gjatë vitit 2018, 11 sash jam
implementuara për zbatuar tërsisht. Qështja tek prioritetet e erës është se një prioritet nuk konsideruhet i zbatuar plotësisht nëse, nëse është mas legislative, nëse është legj, nuk konsideruhet plotësisht i zbatuar nëse nuk ka kaluar në kuvend, pra nëse nuk është miratuar në kuvendin e Republikës e Kosovës. Dhe kemi parë se shumë kohë është humbër në këtë aspekt. Ministria Integrimit Evropian ka propozuar hartimin në një ligji i cili do të regulante bashkëpunimin në mes të qeverisë dhe kuvendit. Besojmë që gjatë vitit ky ligj do të arrijë të mbyllë ndoshta disa nga hapësirat që na kanë krijuar sfida apo vonesa në proces. Pra kjo është një randër iniciativa që ne kemi vrejtur se do të ishte mirë që era dyshi ta kemi, për erën dy, ta kemi edhe një instrument shtesë në mënyrë që t'jemi sa më të koordinuar. Ne në këtë raport kemi identifiku disa konkluzione dhe rekomandime, cilat do t'i lexoj tashmë. Qeveria dhe kuvendi kemi identifiku që vazhdojnë të mos kemi bashkëpunimin e duhur dhe të nevojshëm për shtyrjen e tutjet të këtij procesi. Me sakt, komunikimi dhe vullneti tyre të bashkëpunojnë rreth shtyrjes së këtij procesi, tutje është jo ashtu siç kemi pritur, pra është një ngjecë e papranueshme nga qeveria jonë. Okay. Ne sugjerojmë, si rezultat i këtyre të gjeturave, që gjendja do të mund të përmirësohej me daljen e iniciativave të reja në era dyshin, që shumë shpejt pritet të publikohet, në mënyrë që ky proces të përshpejtohet dhe të mund të monitorohet puna e bërë nga të gjitha institucionet dhe implementimi të gjitha masave të planifikuara. Po ashtu, ne konsiderojmë se ngjecet më të mëdha kanë bënë me miratimin e legislacionit në kuvend, rreth marrëveshjeve regionale me energjinë dhe për energjinë dhe transportin, si dhe në implementimin e kurrikulave të reja në përshkolla.